Atë kam qenë në deputet edhe njëjtën ku kam qenë edhe në komision për politikë të jashtme me to. Nuk ka që kam ndonjë vlerësim të veçantë ose ndonjë simpati. A e vlen me qenë presidente? Jo, unë thash i ka ardhë se këtu në Kosovë ndodh gjithçka. Është e mundshme, po ta zomë që Kosova ka pas personalitete shumë ma të denja për me përfaqësu Kosovën, po në politikë po ndodh gjithçka dhe po i vjen ke rendi çdokuj. Ishe mundshme, përndryshe është presidente, ka fundi mandatit, sa ma shpejt që e kryjnë, është ma mirë. Me ecë, për këti... Po. Nuk ka mujtën me përfaqësu, ka qenë në marionete Albinit edhe kështu që... E tash ta është bo, më duket s'flet me ta. Po nuk e di, nuk unë komentoj unë ato gjëra që shkruhen nëpër portale, po sido që të jetë menoj si qytetari i këtij vendi që nuk ka mund me përfaqësu Kosovën, veçanërisht në këto farë zhvillimet që janë duke ndodhur. Domethënë Kosova për 4 vite ka një stagnim, ka një dëmtim bukur të madh të marrëdhënieve me partnerët tanë, nuk ka pas ndonjë njohje përveç kësaj e fundit që erdh privatisht nga Behgjet Pacolli dhe presidentja nga pozita që është edhe përfaqësuese e shtetit të Kosovës në politikën e jashtme. Kështu që nuk ka që është bën ndonjë punë e madhe, prandaj thash nuk ka që kam ndonjë respekt të veçantë. Është aty ku është, ka ardhur që ka ardhur me akrobacione dhe me metoda makiaveliste brenda partisë saj, dhe po bëhet mirë që pe kryen mandatin. Po, urojmë ta kryjmë deri në fund inshallah. Se këto kanë edhe se kryen deri në fund. Po ja, e kryen se nuk është ndonjë pozicion shumë domethënës, domethënë nuk ka ndodhën, domethënë mos me kry presidentët përveç atëherë kur ndoshta kanë rënë ndesh, domethënë me kushtetutën, siç ka qenë rasti i Sejdiut, ma vonë edhe një veprim me Behgjet Pacollin, përndryshe Hashimi nuk e ka kryu për shkak të arsyeve që dihen. Po të doni më vonë të ka e tip. Thash, ma herët thohet që më të thohet që s'jeni taku asnjëherë me Vetëvendosjen, apo? Takimi s'keni pas për koalicion. E ki fjalën si subjekt? Po, jo, si subjekt jeni taku ma herët, po tash. Jo, si nisëm e ki fjalën, jo, në asnjë mënyrë. Ha, e ftojmë se kena sonte një zyrtare ka orë prej qeverisë. Po dhe, ta shumë i takimet. Jo, nuk... Po, sinqerisht, e kanë qu burë për... Ta këshyrë me aka, ki... Eliona Delia e ftojmë me dorë të kitje. Hajde! Ma shumë shumë plakë, mëre se ka orë prej... Në Roma me se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që erdhe. Mirë se u gjeta. A është se këta po mendojnë që ja ora, a jepi qeverisë për me? Po, Sadre, unë jam Eliona, jam për qeverisë Kurti, jam ardhë këtu, me ju informu juve edhe publikon, por më konkretisht edhe Zafer Berishën, për arsye se ne nuk jemi të interesuar me bo koalicion me ta. E qysh nuk jeni, po kjo vëlla që s'jena taku kur, a janë taku ma ju, a ju kanë kërku diçka ju? Po, na kanë kërku me bo koalicion me ta. A ju kanë lypë në çka, ju kanë lypë ministria çka? Po, na kanë lypë 6 ministri. E pse pas asë thonë ma herët që ju? Jo, unë i rapar për shoh edhe si fotografi edhe ish s'po m'duket që ka qerën e Vetëvendosjes. Vëllai Vetëvendosjes se ka se ku ka nevojë si Albulina Haxhiu. Ato zakonisht vinë me letër shkruane që ja shkruan Po që e ka letrën? Veç si ta ka lexu ma herët edhe tash pi reciton, a di, si këto deputetët në parlament që A më për me i prej zyrtore? Po, qeverisë Kurti jam unë zyrtore. Edhe? Edhe ju marrë. E çka Elio, nëse se formoni qeveri me këta, me çka doni me bo, a i keni numrat a? Po, ne i kemi numrat me themelu qeverinë tonë. Pa këta heqa? Po, pa këta. Për që ata ju marrë më ju bo apel që mos me na thirrë çdo ditë për me bo koalicion me ta. Do më për lëtë një? Jo, ti, ky është një humor, a di, që i shkon emisionit tonë, a di, po si do që t'jetë, unë fola ma herët, a di. është një humor që i shkon. Përse është humor e burë, kjo për qeverisë? Me Vetëvendosjen qëndrimi dihet, a di, domethënë. E pse, falë pasaj zof, si po thu se ka ftyrën si Vetëvendosje, si çka e ka? Po i veç dhe, dhe, dhe këngëtare dhe humoriste Ja, ja, s'është këngëtare, ja, këngëtare s'është, ta garantoj. Po, po, Ma herët ka punu, ka punu modele te, te Sherif Pacolli miku jem, po, po. tash ka fillu punën, po. Po shiqo, unë... A kanë lypë këta në ministri, në formu se më duket e kanë lypë edhe një ministri. Njerë, po, i po, mirë, mas pari... Gjashtë ministri na kanë lypë Ata të regjimit, që se thomë unë ka njëherë, pushtetit, as s'guxojnë me ardhë në emision të ti, kështu që... E vërtetë që këtë të ja ka qëllu, Eliu. Ja s'guxojnë, vëllai, me ardhë. Tutët. Po ja, unë nita se më duket e kanë lypë ti Eliun, e kanë kërku nisma me, me, me formu një ministri të re. Po. Ministria koalicioneve, va? Po, e vërtetë. Zafo është e vërtetë? Prapë po them, domethënë edhe me humor, po them që domethënë koalicioni me Vetëvendosjen është Bëna o të kësaj qikës, me, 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 me vazhdu e me majtën Kosovën, domethënë në pozita jo të mira dhe të lakmushme, si në politikën e jashtme, si në politikën e mbrendshme. Ne sot kemi një krizë të paparë në Kosovë, që është produkti keqqeverisjes të Albin Kurtit. Edhe koalicioni me... Elion, po ta kesh Albinin në sy, çka kemi thonë? Pa jo, unë, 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 vinë dhe na qojnë lutje dhe për me bo koalicion me ta. Qyre... Unë për ata jena... Kush konkretisht, Zafiri a Fatmira? Fatmir... Limaj. Fatmir Limaj, konkretisht ai. Por edhe kë, edhe kë në Ja, Zafa, s'besoj që ju lutë. Po. Edhe Zafiri s'është të lutë. Me folë Bile, bile, Zafer Berisha nuk besoj që... Ondër edhe zhgondër janë dy gjona, po kupton. Kështu që ju, ju vërtet po folni për ondra, po si do që të jetë, domethënë, te, te i meri në kojshia shole jo. E, jo, kjo është, është modeli, e dhasha më herët për në të gjejnë po. Pacolli, po deshtëm pak. Okej, okej, e kuptova. Amo, amo e diktuve që, që është, domethënë, është modeli që A diku më zonë, që thotë qeveria s'vinë në emision të ti që aty më zonë. Edhe një nuk vinë, edhe dy, ish nuk e ka pamjen edhe veshjen e zyrtarës në një... një. Ja, ja, ki, ki, që Adriana Matrushi shkon halo ma... Halo ma zisi këtë govern. Apo dush Adriana zyrtare e Vetëvendosjes. Pse çka? Ato këtë janë zyrtarët Vetëvendosjes. Ha? Këtë çka ti thotë Albini bo? është Kosova këtu ku është, adi? E për çka e meriton këtë cilën parti më konë? Kjo, kjo me mëngu mu mos më marrë me politikë, di. Politika është zanat i rëndë. Po e vërtet. Eliu, çka kemi thonë dy fjalë se e përmena më herët shekin? Unë e kam e falenderu shumë Sherif Pacollin, si jam modelit e aj. Hmm? Kaloj shumë mirë, edhe... A punon për men, me raj punë? A punon ti dërkon përveç te Sherifi a ju? Tash dolmi direkt fulmi kështu pa hajgore, a punon... Jo, veç te Sherifi, jo modele. Nuk je zyrtore? Jo. Që është të ka të njërë, se... Alo, të këshy Zamir, se, se nuk o mu që di se ka ati zyrtore për fotokopje, që s'ka. A ka? Ka pasën, po. Ka pasë, a? E falenderojmë shumë Elionën, edhe kishmi shku me blog marketingut, edhe kena një, një diçka shumë interesante prej Hagës, një.